Mirë se erdhe në botën ku askush nuk është i pafajshëm. Sekrete shqiptare, vendi ku rrëfimet më të thella, më të ndaluara dhe më të pathëna të shqiptarëve marrin zë. Na bëni subscribe për histori të ndryshme. Shita virgjërim për 10.000 euro. Nuk e kisha menduar kur se jeta do të më çonte në një vend të tillë. Unë quhem Mema, jam 24 vjeçe dhe jam rritur në një familje ku parat ishin një luftë e përditshme. Babai punëtor krau, nëna pastruese, ndërsa unë mes dy punëve part-time dhe studimeve ndihesha gjithmonë një hap larg zhytjes. Në vitin e fundit të universitetit nëna u sumur papritur. Analiza, ekzaminime, ilaçe dhe gjithçka kushtonte shumë më tepër se sa mund ta përballonim. Ndërkohë që raja shtëpis po na priste fytin. E pash baban tim të fortë teksa ulte kokën para pronarit duke i kërkuar edhe një muaj kohë. Ajo pamje më ka djegur në shpirt. Pikërisht në atë periudhë një shoqe nga universiteti më foli për një faqe ku të huaj, zakonisht njerëz me shumë para, kërkonin marrëveshje të veçanta me vajza që janë ende të paprekura. Unë qesha fillimisht sepse më duk çmenduri, e pamoralshme dhe e rrezikshme. Por pastaj mu kujtua fatura e ilaçeve dhe lotët e mamas kur mendonte se ishte bardh për ne, gjithashtu banka, telefonatat e përditshme nga spitali. Shoqja më tha se kishte vajza që merrnin 5.000, 7.000, madje edhe 15.000 euro. Unë e mbylla temën, por ajo fjalë më gritste trurin. 10.000 euro, një shumë që mund të na nxirrte nga varrimi i borxheve. U regjistrova, pa foto fytyre, pa emër, vetëm një profil anonim. Pas 2 ditësh mora një mesazh nga një burr 40 e ca vjeç, i huaj biznesmen. Më shkroi shumë i qetë, i sjellshëm, i drejtë për detyrat, dhe më bëri një ofertë të prerë, 10.000 euro. Në atë moment u thyeva mes dëshpërimit dhe dhimbjes. Nuk do harroj kurrë atë pasdite. U ndjeva sikur po shkoja drejt një dere që nuk do hapej më pas meje. Nuk ishte frika fizike, ishte frika e asaj që po humbisja brenda vetes. Ai nuk ishte agresiv apo kërcënues, ishte i heshtur, i distancuar sikur po kryente një transakcion, një marrëveshje e ftohtë. Dhe në fakt ashtu ishte. Unë shkrova diçka që nuk shkruaj askund, por që do ta mbaja mend gjithë jetën. Një plagë e vogël në vetvlerësimin tim. Pas gjithë takimit ai më dha një zarf, i ftohtë, i trash, as pak romantik dhe as pak heroik, një zarf me 10.000 euro brenda. Dola prej aty me duar që më dridheshin dhe me një version të vetes që nuk do ta rikthej kurrë më. Me ato para pagova analizat dhe trajtimin e nënës, pagova qëram, bleva ushqim, mbusha frigoriferin, prindrit mendonin se më ishte dhënë një bursë. Por nuk flisja dot, nuk i tregoja dot. Më dukej sikur vija një maskë çdo ditë. Sikur mbaja një sekret që më rëndonte aq shumë sa edhe buzëqeshja dukej e rreme. Ndonjëherë kur shija vajza që flisnin për dashuritë e tyre të para, më kafshonte një xhelozi e pashpjegueshme, sepse ajo pjesë e unë kishte ndodhur ndryshe. Jo me dashuri, jo me emocion, por me dhimbje dhe nevojë. E vërteta është se askush nuk të përgatit për peshën emocionale të këtij vendimi. Të duket sikur po fiton, por në fakt po humbet diçka që nuk ka çmim. Tashmë jam diplomuar, kam një punë të mirë, nëna është shëruar, jeta ime në sy të tjerëve është më e qetë se kurrë. Por brenda meje, ajo histori ka ngelur një dhimbje që nuk harrohet. Një vendim i bërë nga varfëria dhe jo nga vlera. Dhe ndonjëherë, kur mundojmë të flej, gjej veten duke pyetur: a do ta kisha bërë atë gjë nëse jeta ime do të kishte qenë pak më e lehtë?